Drejtoria e operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike në Durrës ka nisur një aksion për ndërprerje në energjisë për debitorët. Aksioni është përqendruar në zonën e shkëmbit Kavajës, ku debitorët kanë një shumë prej 86 milion lek faturat energjisë elektrike të papaguara. Debia është e mbartur që nga viti 2007 në vazhdim, ndërkohë që pas ndërprerjes energjisë abonentët do të mund t'i rilidhin vetëm kur të kenë shlyer të gjitha detyrimet. Kryetari i degës së shitjes dhe arkëtimit Abdyl Koka tha se nuk do të ketë tolerime para skënd nga debitorët dhe këtu do të këmbgulet edhe për kamat vonesën e faturave. Kamata është një detyrim i pa tolerueshëm. Është një detyrim i cili do të vilet në rrugën më të mundshme deri në fund, deri në qindargën e fundit. Prandaj njerëzit duhet të bëhen të ndërgjegjshëm. Duhet bëhen të ndërgjegjshëm që ky detyrim është i pashmangshëm. Aksionet për ndërprerjen e energjisë elektrike për abonentët debitorë duket se kanë edhe efekte pasi nga drejtoria e Oshees raportohet rritje e arkëtimeve. Aksionet njashme pritet të vazhdojnë edhe në zonat të tjera të qarkut.